Ana tjetër, jo sepse tu janë gjetur, shikoni, është kamufluar për shkak se është zonë bujësore. Edhe ka zona gjith... më e përshtatshme. Dhe ka të gjithë infrastrukturën për të bërë edhe këtë dhe këtë për të kamufluar në përmjet kësaj. Tani, nga Berati, një pjesë tjetër, nuk di ku e ka depozitimin. Pra, e paketuar, ku shkon? Një nga linjat kryesore që shkon në Fier, sepse Fieri është ajo ku degëzohen pasaj, ose më mirë, dispeçeri i dytë më i madh në Shqipëri mbas Tiranës, që bën gjithë shpërndarjen, do ikin në rrugë bregdetare, do shkojnë në Itali, gjë që na është reduktuar goxha, ose do futet për përdorim të brendshëm, ose mund të shkojnë në Fushkruj dhe aty pasaj nëpërmjet linjave Mali-Zi-Kosovë për të dalë deri në tregun evropian. Do me thonë, po, Berati edhi, është një pikë e rëndësishme, e dini pse po e them këtë, sepse po e lidh me sasinë madhe. Nëse një sasi, një shtëpi bari, nuk marrim këto linja kaq të mëdha për t'i analizuar. Po për shka, po pra, sepse për tithet, sidomos për çka këtë çmimit konsumi brendshëm, ju kam thënë, mbas pandemisë është pothuajse dyfishuar. Po flasim, këto tonelata nuk janë vetëm për përdorim brendshëm. Janë edhe për transport ndërkombëtar. Nuk konsumojmë ne këtu brenda një tonë. Jo një tonë. Aty që nga... kap sot. Shikoni, nëse ne kemi kapur një tonë, është ajo që thot UN Doku, organizata e Kombeve të Bashkuara për drogra dhe armët. 10% e asaj që është, që do të thotë 10 tonë mund të përpunuar. 10 tonë mund të jenë përpunuar aty në një kohë që varet nga kohëzjatja. Nuk e caktojmë.